Yznimi Mirbrama, të përshëndes, cilat janë trejat e fundit? Mirbrama, në fakt, Alketa, nuk jemi tek stacioni policor në jug, por jemi tek spitali rajonali Mitrovicës këtu në jug. Para 20 minutash, policia e Kosovës e ka sjellë edhe një pjestar tjetër të policisë Kosovës i cili ka qenë i lënduar. Nuk e di ma ka qenë i plagosur apo i lënduar, por në fakt, ne e kemi parë që ka hyrë mbrenda dhe na është konfirmuar që polici ka qenë i lënduar pra në Banjsk, atje dhe ku u zhvillua sot pra për plasja policisë së Kosovës me grupin terrorist që tashme një pjesë e tyre janë zënë dhe disa të tjerë janë vrarë. Në fakt, ka qenë me heret edhe raportimi unë nga pikërisht spitali rajonali Mitrovicës, ku e keni parë edhe një pjesëtar të ati grupi, cili ka qenë i plagosur dhe me pranga ju ka dhenë ndihma e parë këtu në spitalin rajonal në Mitrovicë dhe nga këtu është dërguar në ÇKUK për trajtim të mjetutjeshëm. Informacionet të tjera nuk kemi, por në fakt informacionet e pa konfirmuar kanë qenë se ka pasur edhe disa pjesëtar serb qytetar të cilët kanë qenë pelegrin e që në fakt janë lënduar, nuk ka qenë të plagosur nga armët e zjarit, por janë lënduar pra gjatë aksionit të policisë e Kosovës dhe grupit terrorist të cilit janë kundër vend policisë e Kosovës. Vlen të theksohet për rikapitulim se kjo ngjarje ka filluar pra sot në ora 2:30 mëngjesit, ku mbeti i vrarë polici Afrim Bunjaku, gjithashtu mbeten të plagosur dhe dy policë të tjerë, ndërsa tre pjestar të grupit terrorist pra kanë mbetur të vrarë nga policia e Kosovës në kundër përgjigje të sulmit terrorist. Kaq Alketa, mund t'ju themi për këtë edicion të lajmeve, nëse kemi të tjera të reja, do t'ju informojmë në edicionet tjera. Ysnit, falenderoj.